Adhuruës të basketbolit, jemi së bashku në adresën numër 1 të sportit në vendin ton, platformën Art Motion, ku do qeni në këto qaste në Kosovë, Evropa po Amerikë. Mirë servët në kryendeshën e kësaj të djelet Prince Cafe Superligës, Golden Eagle Lulli Sigar Prishtina, direkt nga 13 qërshorin në Theran, me ju së djamun Agon Fehmiu. Pasu për ndeshës që për colëm djemi distrepqës dhe 5 për bolës midis skuadrave të para, sot e kanë radhën për bolën e midis skuadrave që rënditën si e 4 të ajulli përkatsisht Prishtina e 3-ta. Ta dëgjojmë edhe intoninin e hymnit të Republikës së Kosovës. Vitet e fundit, Ylli dhe Prishtina e kanë ngritur rivalitetin me forcimin e klubit të Randës dhe me dy trofet historike të fituar nga Golden Eagle Ylli, pra dy titujt e kampionit të Kosovës dhe dy trofet tjerë. Përballja më e freskë dhe më e rëndësishme në 5 vitet e fundit mes këtyre dy skuadrave është ajo edicioni 2021-22 kur Golden Eagle Ylli u shpall kampioni Kosovës, duke mposhtë Prishtinën në seri gjysmë finale të play-offit me 3-0, pastaj mposhtë edhe PEN në finale 3-1, duke u shpallë kampioni Kosovës. Ta dëgjojmë edhe intonimin e hymnit të flamurit. Pra, si kurse isha duke thënë, këto dy ekipe në vitet e fundit kanë zhvillu edhe dy finale tjera mes vete, konkretisht vitin 2021, u balafaqu në finalet kupës pikërisht në këte palestër, dhe në shkurt të vitit 2021 Prishtina në finale pa të mposhtur Golden Eagle Ylli duke fituar kupën e Kosovës, që ishte trofeu i fundit për Prishtinasit në këto 3 vitet e fundit. E më pas Ylli mori hak në tetor duke mposht Prishtinën në finalet të Superkupës mbar kombëtare në Shkodër me rezultat 76-67. Ylli në këtë duel po hyn pas fitores së thellë ndaj Stokut, kurse Prishtina zhvilloi El Clasicon fantastike dramatik kundër Trepqës, e cila triumfoi Prishtinë sekondën e fundit me kosh faullën e Kepërsit me rezultat 78-75. Po e shohim pra Paloka i Bunjaku, Grimes, Gashi, Morina, Mehmeti, Nesbit, Vër Junior, Cole Jones, Mullaliu dhe Altin Shala. Është përbërja e Golden Eagle Yllit me trener Petar Miovicin. Dërsa, Sigal Prishtina pra paraqitet me Armstedin, Donte Clarkun, Armstedin, Wilsonin, Rugovën, Demin, Davisin, Ejupin, Gorçen, Janjevën, Shirkon, Stonin dhe Bart Istrefin me trener Kroatin Jakša Vulicin. Tra për her të par, Henrik Shirko prej se u largua në janar të këti viti nga Golden Eagle Ylli në drejtim të Prishtinasve, luan para publikut Therandas. Tra, thash i përmenda do duelet më të rëndësishme në këto 5 vitet e fundit, për shofim edhe Adis Beqiragicin, i cilin brëm zhvilloj super derbin në Mitrovic mes Trepqës dhe PS, ka ardhur për të shikuar duelin tjetër derbin mes të Prishtinasve dhe ish skuadrës të timet të cilin arriti suksesin historik. Golden Eagle Ylli i udhequr nga
Adis Beqiragiqi, faktikisht u bë skuadra e katërt më suksesshme gjitha kohëve e basketbollit kosovar, duke fituar pra 4 trofe në nëllëheqjen e këtij njeriu që e pam pak më parë. Pra ylli tashmë si skuadra e katërt më e trofeshme me 4 trofe, 2 tituj kampioni, një titull kampionit Ligës Unike dhe një superkup mbarkombëtare. Sonte po ndeshët me skuadrën më të mirë gjitha kove, me 39 trofe, 14 tituj kampioni, 15 kupa, 7 superkupa e 2 liga balkanike, Sigal Prishtina, e cila është në pozitën e tretë, kjo tabelë është e gabuar, pra 37 pik, më faktë më falni, po, jo mirë, 37 pik i ka Golden Eagle Ylli, aqsa i ka dhe Prishtina, 37 mirë, po përshka këtë kosh diferences aktualisht, Ylli është më i mirë, edhe pse në duelet direkte mes në këtyre dy skuadrave, skuadra e Prishtinës udhëheq me rezultat 2-1, e duhet theksuar se si cila skuadrë ka fituar në terenin e vetë, pra me 10 tetor Sigal Prishtina poshti Yllin me rezultat të thellë 99-74, aso kohë udhëhequr nga kapiteni Dardan Berisha me 25 pikë, për tyre heq më pak se 7 treshe, mirë po me 25 nëntor Golden Eagle Ylli u revanshua po ashtu me fitore të thellë 180, pra shifra rumbullake në ndeshjen e cila u zhvillua pikrisht në këtë palestër, edhe pse pjesa e parë u mbyll me përsi minimale të Golden Eagle Yllit 43-42, megjithatë stuhia e Therondasve në pjesën e dytë ishte pandashme. Jalen Nesbitt ishte fantastik me double-double, 18.11 kërcime. Gzim Morina shtoi 18.7 asistime, kurse Asokoe Therondas i Shirko pati 15.5 kërcime. Dhe ndeshja e fundit u zhvillua me 13 janar të këtij viti. Sigal Prishtina fitoi me rezultat 76-65. Shahin Davis ishte më i dalluari me 18.8 kërcime, kurse te Ylli më i miri ishte Gzim Morina. Pra, e thash Shirkon, ndërkohë u transferua te Prishtina dhe sonte për herë të parë pas shumë viteve luan kundër ish skuadrës së tij në këtë ambient, ku është gëzuar shumë herë dhe ka ngritur shumë trofe, dhe sonte Shirko u prit me duar trokitje, është figurë shumë e dashur në Theron, lojtari me numër 31 Prishtinas, u prit thash me duar trokitje nga publiku Therondas, i cili nuk e haron kontributin e ti. Pesre startuese Palokaj, Grimes, kapiteni Morina, Nesbitt dhe Ford Junior të Ylli, Armstead Wilson, Janjeva, Shirko dhe Stone për Prishtinën, Grimes dhe Stone do të kërcejnë për top. Më i lartë ishte Grimes, Ford Junior, pra ne ka me një herë atje Wilsonin, Armstead dhe Palokaj ndjekin njëri tjetrin, edhe Palokaj pra nga Prishtina u transferua tek Golden Eagle Ylli, shumë lojtar nga njëra skuadrë kaluan te skuadra tjetër, edhe Armstead një kohë ishte pjesë Golden Eagle Ylli. Sonte edhe ai luan kundër ish skuadrës së tij. Stone nga një pozita ansore, distancë për 2 pik nuk realizon Ford Junior, Wilson është pranë tij, bloki Grimesit, pick and roll, bloki tre fisht atje i Grimesit, mirë po Wilson po luan mbrojtje të mirë ndaj Vërgjit, nuk ka pozitë të lehtë për Ford Juniorin, e din se prej nga vjen rreziku lojtarët Prishtinas, Shirko me rollingun e tij, gjua nuk shënon Grimes më i larti në kërcim me 14 pik dhe 5 asistime. Vërgjë është figura kryesore aktualisht, Shirko me kërcimin e ti, palestra të cilën e nxjerr shumë shumë mirë Henrik Shirko, gabon atje në pasim Grimes e vjen këtë top dhe Shirko shkakton në foul, personalja e pare Shirkos. Treshja e gjyqtarve sonte kryesori nga Dim Shabani me ndimësit Amar Gjekovicin dhe Atbe Goçajn. Eti Gjemali është vëzhgues i kësaj ndeshje, komisioner, luan me këmba tje
Diamant Guri, si e kemi quajtur në gjuhë Shqipe, në gjuhën tonë të bukur dhe të ëmbël Shqipe, Diamond Stone-in, Prishtinas qendrën, i cili vaj më parë erdhi në Prishtinë, lojtari me përvojë nga LA Clippers dhe shumë skuadra në NBA G League. Dhe ja pikët e para, Vern Junior, shënimi i parë për cilën do skuadër pas gati 2 minutave lojë. 2-0. Shirko nuk ka lojtar të lirë, e she Wilsonin, i cili blokohet atje për rekullin nga Nesbit, e komplikoi Wilson pa nevoj, Nesbit për Virgin, i cili ndalët si playmaker, s'bon mi ndodhë kjo, po unë zonë nga kjo situatë. Grimes, pick and pop atje, Grimes e këthen topin të Nesbiti, fauli i dyti Henrik Shirkos, e pranon Shirko, te lashe, për më pak se 2 minuta e 18 sekonda, loj Henrik Shirko, shkaktoj 2 faula, nuk reagon atje treneri Vullić, ufa, për mrekulli në thelësi, ngulitje nga Nate Grimesi, për 4-0, deri tash Prishtina, 3 tentime për 2 pik, asnjërën nuk e realizoj, 3-0, Janjeva, lëvizje mashtruese dhe pikët e para për ish kapitenin Muhammed Ali Janjevën, i cili realizojnë në tentimin e ti të par, isha duke shiku këtu lëvizjen e Gzim Morinës, për mrekulia atje u hap, e pat dikur kapitenin Artingashin, i cili është rikthyer pas një kohë të gjatë, bukur në thellësi, tandemi Armstead Wilson funksionon dhe Wilson në fund shënon për barazu rezultatin. Ka një miniserie vogël e dyja skuadrave, Palokaj, ish Prishtina si tani lojtari Golden Eagle Yllit, me tabel tenton, nuk realizon, Janjeva më i larti, Shirko kundërsul, dhe nuk shënon, Shirko, dy herë atje tenton, kërcim në sul, nuk realizon, Diamond Stone slalom, dhe në fund, topin të vendi e dërgon, atje stupit me kokim shën, Diamond Stone. Shumë figurë simpatike, shumë figurë interesante, me lëvizjet e ti, nga një herë pak edhe fminor, ju kujtojtë e ndeshja kundër Trepqës, në finalet të kupës kur ndërshru me teknike, pasi u gzu ka ekipi, ka tifozet e ekipit kundërshtar, nuk e din të regullën i shkretje dhe u ndërshkua me teknike, që më pasi kushtoj edhe me largim nga loja, si do qoftë, i shënoj 3 pik e para sonte për e përsin e par të Prishtinasve, në anën tjetër, Nate Grimes e afron rezultatin 6-7, pra patëm rezultatin 4-0, pas në një miniseri prej 7-0 e Prishtinasve. Shirko, vazhdo në sulmi, Armstead, oha, atje, nga Shari Elianson dhe Teveni e dërgon Malcolm Armstead, treshja e parë në këte duel sonte, për Armsteadin 4-16 falni, e përsia më e lartë e Prishtinasve, 4 pik ishte e përsia më e lartë edhe më e thellë edhe e Golden Eagle Yllit. Të shofim se çka i ndodhi, si duket ka pranuar goditja atje nga Nate Grimesi, Muhammed Ali Janjeva, edhe Nate Grimes, pra një ish lojtar Prishtinës, i cili tash luan për Golden Eagle Yllin, tash shumë lojtar që dikur kanë luajtur për skuadrën rivale sonte. Armstead dhe Shirko të Ylli, dërsa Grimes dhe Palokaj të Prishtina. Vërgj, lëvizje bukur, mashtruese Vërgj, nuk realizon, Shirko të tenton atje,
mirë po situatën e spanstron Diamond Stone. 5 minuta loj, 4 pike për si për mysafirët. Stone për mrekullia atje e shfrytëzon masën e ti në kontakt me Nate Grimesin për e përsin më të thellë sonte prej 6 pikve dhe Petar Mijovici, trajneri i Ferrandazve, kërkon timeout, nuk dëshiron të lejoj mysafirët që të shkëputën në rezultat edhe një herë vërç. Shën ato pikët e para me cilat edhe filloi seria e shënimeve pas atë 2 minuta 12 sekondave lojë. Asnjë skuadër nuk ishte shënuar pikë, ishte ky asistimi më pas i vërzhit për Nate Grimesin në thellësi për e përsin më të lartë të Ferrandazve para se Muhamed Ali Anjeva të niste serin, mini serin prej 7-0 të Prishtinës, e cila së fundi pra e ngriti rezultatin në 12-6 plus 6 pik. Ja po e shofim atje Adis Beqiragicin, thash brame përmenda në transmitimin e super ndeshjes mes dy top skuadrave aktualisht të Prince Cafe Superligës. Adis Beqiragici ka qenë transferi më i fort, më i fuqishëm, më kualitativ i skuadrës së Trepçës si vjet dhe këtë po e dëshmon me faktin se me të vërtetë ka imponuar, ka stabilizuar filozofinë e lojës së tij tek Trepça, e cila dirish mund të themi aktualisht është skuadra më hopala. Si Morina përgjigjet në treshe me treshe, afro rezultati në 19-12. Isha duke thënë, tha Trepça i ka 2-5, po thue njësoj kualitative dhe ka generalin i cili me shumë sukses po i uheq betejat e Mitrovicasve për të rikthyer titullin e kampionit në Minatori pas 12 viteve aty në depërtim. Wilson për mrekulli shënon për 19-14. Lojë mirë në fillim. Kishi ato 2 minutat e para kur heshtën të dyja skuadra, tani rritë më i shpejti lojës në këto 4 minutat aktuale. Bukur në thellësi, mirë po mbledhët mbrojtja dhe vjedhët topi. Janjeva nuk ngutët. Rollingi bukur atje Janjevës, i shmangët presingut të Nesbitit. Palokaj fol në sol, tregon nga njim Shabani. Pes pike përsi për mysafirët. Thash edhe njerë për e theksoj se cila nga këto sko. Uso bukur në thelsi vërç, edhe njëherë bashkëpunon për mrekullime Nate Grimesin. Tandemi vërç Grimes afron rezultatin për sëri në 3, 11-14. Mirë po, s'ka problem, në anën tjetër vjen përgjigja e Prishtinazve për 11-16. Vërç ndalet në mënyrë të palejuar nga Malcolm Armstead. Do të jenë dy gjuajtje të lira si duket, të shofim edhe njëherë. Vërç bukur atje i shmangët Wilsonit, përbirohet atje pranë ansorës. Vërç i ik Wilsonit dhe detyron Armsteadin që ta ndalë në mënyrë të palejuar. I fiton dy gjuajtje të lira. Aktualisht figura kryesore të Golden Eagle Ylli, lokomotiva e quajtur Alonzo Vërç Jr. me 14 pik, 5 asistime, 3 kërcime dhe 2 topa të vjedhur, me të vërtet një makinë në vete. Vërç herën e parë realizon, herën e dytë e huq. Efikasitet 76% nga via gjuajtjeve të lira e Vërçit. Nesbit shkakton faull. Topin
do të arrivën Shirko, si ma gjitha gjase, është këtë fauli i dyti vetëm i Tirandasve. Opala! Eçmonton atje koshin, Diamond Stone. Dhe Lëkundi me semafor, me konstruksion. Diamond Stone, për 2:18, si Morina Bukur atje, Bunjakun, i cili u inkuadrua në loj, Zimi Lëvizje Bukur mashtrua se e këthen topin jashtë, Nesbi, 30 e vendi. Në fakt, Grimes, më falni. Posa po largohet Prishtina në 6 pik, aty po vinë treshet e Tirandasve, kësaj here ishte Grimes. Shënimi pranohet, si duke topi ishte në, po, në trajektore të rënjës edhe njëherë. Diamond Stone Bukur atje. Merolink. Si Grimes e preku dhe largoj topin, i cili ishte si duket në rënje, trajektore të rënjës. Shënimi u pranua, për sëri 5 pik e përsi. Grimes më i larti në kërcim, vërsh e kërkon topin mirë, po Grimes dëshiron të bëhet hero. Kemi zëvencim. Cole dhe Jones inkuadrohon në loj. Pak minuta edhe për transferët e ri. Wilson për Diamond Stone-in, i cili tërhiqet. E ka dorën shumë të butë dhe është snajperist. I arzakonshëm për 3 pik. Zimorina tenton për treshe. Topi hynë e del. Kësaj here kapiteni është i pasakt Armstead. Deporton atje, e këthen topin të Janjeva. Kësaj here, Janjeva realizon për e përsin më të lartë të Prishtinasve, 15:23+8. Foul në sulm i Gzim Morinës. Ja, për shofim reagimin për shkak të këti faullit të Cimorinës nga banka, për shka banka e Golden Eagle Ullit të ndërshkua me teknike, do tjetë një gjuajtje e lirë për Diamond Stone-in, i cili e huq. 1:16 dere në fund të qereku të parë të duelit derbi, i cili vendos për pozitën e tretë. Pra edhe 5-0 deri në fund të kampionatit, duke përfshirë edhe këtë ndeshje natyrisht. Golden Eagle Ulli aktualisht në pozitën e tretë me 37 pikë, sa ka dhe Prishtina në pozitën e katërt, kanë nga 14 pikë në humbje. Bukur atje Janjeva në moment të fundit e kthen topin prapa te Stone, asiston dhe Stone realizon. Bukur e pa atje Stone-in, i cili depërtoi pran kollit dhe Bunjakut. Realizoi dhe u ndal në mënyrë të palejuar. Diamond Stone. 15:25, 15:26. E përsia dy shifrore tashmë. 1 minutë para se të përfundon qereku i parë, Diamond Stone me 12 pik. Lojtari dhe figura kryesore të dyja skuadrat, lirësh mund të themi, aktualisht
Opa, nga një pozite vështir kol atje, Valjon Bunjaku tenton të kap të top, mirë po, u vendos mirë atje Arnset, asë kërceu fare, e la topin të del në out. 12 pik të Diamond Stone-it i cili ka dhe 5 kërcime, 6-5 është për dyshe, tentoj për 3 pik 2 her, mirë po nuk qëlloj asnjë. A vjen vretja publike për sharje në kor. Vretja par publike, vretja tjetër do të zbrazët palestra, thot moderatoria. Wilson, 10 sekonda për këtë sulm. Armstead Stone tentojnë të bashkëveprojnë. Janjeva e kthen te Stone-i, i cili shkaktoj gabim në hapa. Mbrojtje e mirë e transferit të porsa ardhur qendrës Jones. Aaron Jones, 206 cm, shi erdhi nga Superliga e Greqisë, nga Kardica. Ka luajtur edhe në Turqinë, Estoni. Për Kralshajmin, skuadrën për cilën ka luajtur edhe Don Magjuni, atje e për Milson. Pikërisht Aaron Jones në sekundën e fundit për të zbutur disavantajin në 17 me 26 rezultati final i Qereku të par. A thash, klubin nga Theranda javët e fundit i ndau rrugët me qendrën amerikane Chris Harris, i cili ishte 3 edicione në Therand dhe titujt trofete fituar të Theranda se mbajnë edhe në nënshkrimin e ti. Dhe si zëvendësim i tij erdhi amerikani 206 cm Aaron Jones, erdhi pas aventurës në Superligën e Greqisë me ekipin Kardica. Ka luajtur thash Jones edhe në Turqi për Mersinin në Estoni te Riga dhe Tallini. Pastaj në Bullgari ka luajtur për Beroen, gjitha këto skuadra që ne i njohim, për Cholet në Francë, ka luajtur në Treviso në Itali dhe për skuadrën Kralsheim Merlins në Gjermani, skuadrë kjo për cilën ka luajtur edhe Edon Magjuni. E pikërisht Aaron Jones ishte ai i cili shënoi pikët e fundit duke e zbut disavantazhin dyshifror të Therandasve. Ishte 26 me 15, një çerek i parë shumë interesant, pasi që Ylli startoi me një miniseri prej 4-0, në çka u përgjesh Prishtina me 7-0. E më pas pra seria vazhdoj dhe në 12-6, pas asaj treshe të par të cilën e realizoj kapiteni Ximorina, rezultati ishte 9-12. Pas ta erdi edhe treshja e Nate Grimesit për 15-18. Mirë por në vazhdim e patëm një seri prej 8-0 të cilën e nisën Prishtinasit për mes treshës të cilën e realizoj Muhamed Ali Janjeva për 23-15. E më pas edhe Diamond Stone e patjat 2+1 lojen, kosh faullin, duke ngrit avantajin në dy shifror. Figura kryesore Diamond Stone në qerekun e par, 12.5 kërcime, në anën tjetër me 9 pik të realizuara prej tyre një treshe ishte Nate Grimes, i cili ka dhe 3 kërcime. 2-7 lartët kryesor të skuadrat e tyre. Armstead bukur e shea atje deporton dhe me njëherë në aksionin e par realizon Clark. Dante Clarku e shea atje koridorin e lirë pranvis fundore, deporton dhe ashtu si e përmbylli Prishtina qerekun e par, po e nis edhe të dytin me kosh faull, ishte Stona i cili e përmbylli me kosh faull dhe tash qerekun e dyt po e hap Dante Clark me kosh faull.
17 me 29 është e përsia më e lartë. Vërgjë tje deporton dhe realizon e zbut rezultatin 19 me 29. Jones ishte i fundit ai cili luajti me top. Armstead, bloki Stone-it. Janjeva, lëvizje bukur mashtruese e tij, depërton deri në fund, nuk shënon mirë, po Stone përmirëson. Kërcimi i 6 i Stone-it dhe pika e 14. Për të rikthyer 12 pike përsi. Tentim për treshe nga Cole. Mbetet i shkurtër. Donte Clark i pagabueshëm. Në fakt, më falni, është Davis. Shahid Davis, po sa u inkuadrua në loj, lancoj, bombardoj për 19 me 33. E përsia më e lartë e Prishtinazve prej plus 14. Jones dhe Vol Junior bashkëpunojnë atje. Foul. Davis e ngri dorën me një herë, pranon se ka shkaktuar personale. Do t'jen dy gjuajtje të lira për Aaron Jonesin, qendrën e porsa ardhur, 206 cm shën Aaron Jones. Herën e parë është i sakt, i zbut disavantajin në 20 me 33. Zëtenim me 33, 2 pik të Chandra Jones, transferit të ri, i cili zëvencoj Chris Harrison. Diamond Stone me njerë prantier Jones. Gabim në hapa nga Donte Clark. Topi umbur për Prishtinasit, është këtë topi 4 të umbur për Prishtinën. Vetëm dy topa të humburi ka Golden Eagle Lilit, që patje përsin më të lartë prej 4 pikve në start, 4-0. Tentim për 3 piki në zbitit i pas sukses që më lartë në kërcim Donte Clark. Përsia më lartë e Prishtina si shte ajo pak më parë prej 14 pikve, 33-19. Shahid Davis lufton dhe atje mbi në zbitin realizon për të rikthye përsin maksimale prej 14 pikve. 7 minuta gjysmë deri në fund të pjesës së parë. Fauli ishte jashtë, tregon referi Goçaj. Djekovic, më falni. Vërgj, pick and roll atje, por nuk vazhdon me Jonesin, e këthe Nesbit të Vërgji, cili vendos të depërton, përbirohet disin, nuk realizon. Janjeva shkakton foul, edhe njëherë, lëvizje bukur mashtruese, mbrojtje e dopt atje, e Donte Clarkut, nuk e mbylli vine depërtimit me kohë dhe i mundsoj Alonzo Vërgj Juniorit që të deporton në brendi, ku Janjeva tentoj të ambyll, por e bëri me faul, u vënuan pra në mbrojtje. Këte e shrydzoj Vërgj Junior, i cili zbut disavantajin në 22-35, 23-35. Armstead për Clarkun. Davis me
ne zbitin atje luftojnë, plan shpejt lëviz stopi, dhe falë në sën, vendosje e menqur e Valon Bunjakut, e lezoj mirë se ka do të shkon në Diamond Stone, u vendos dhe e detyroj të shkakton në Fonsun. Diamond Stone. Kjo personalja e pare Diamond Stone-it, i cili ka 14 pike, 6 kërcime. Në faktin fani, është personalja e dytë e Stone-it, e pati një maheret, dy personalje të ti, sot dy personalje janë shkaktuar edhe ndajti, kur atje deri në fund. Vërë Junior me dorën e djatë të afër. Rollingi Bukuri dolë të Clarkur për Shahid Davisin, i cili e shmonton koshin qëfar fluturimi i Shahid Davisit. Shikoni atje, mbi palokajn dhe në zbitin, s'ka ku shëndalë për 25-37 në thelësi atje. Mbrojtje e mire e Wilsonit, i cili e pengoj Johnson, i doli në trajektore, atje e largon Johnson treneri Petar Mijović, e rikthen Nate Grimesin, thash si vjet pra, yllim inda u rrugët me treneri Nadis Beqiragishin pas sezoneve historike me dy tituj kampioni të Kosovës, të fituara resht me titullin e kampionit historik pra të parin të Ligës Unike dhe Superkupën Barkontare. Atë pra e zëvendësoj greku Kostas Flevarakis, që nuk i shkoj mirë aventura në Kosovë, u largua, e pas largimit të Flevarakisit, ylli angazhoj trenerin Malazez Petar Mijovićin, njeri unë i cili, deri para pak kohë, ishte treneri gigantit të basketbolit, Malazez budućnostin e Podgoricës, me cilin ka luajtur në Eurocup dhe në ABA League. Ju kujtohet pra Mijovići, fillet e karierët së ti si trener, ka drejtuar edhe bashkimin e Prizrenit dhe Sigal Prishtinën, kurse një ko pra ishte trener edhe në Hungari. A definitivisht me ardhin e Mijovićit, yllin ndryshoj lojen pozitivisht, dërsa pra ka dhe dy transferet e reja, Colin dhe Johnson, ja 24-shin dhe 34-shin, po e shini. Pikrisht ata dy i kemi në kuadër. Ju folja për Aaron Johnson, ndërsa Vince Cole, pra, është Alja 198 cm, i cili në yll erdhi nga Liga e Parë Italisë, jo Superliga, po Liga e Parë, nga skuadra Cividale. Kërsa, përveç në Itali, a i ka luajtur edhe në Holland, pra ka përvoj edhe nga kampionati holandes. Shtje kjo i shënimi i Shahid Davisit mbi në zbitin, kur deportojnë brenda, e më pas e patëm edhe fluturimin e Shahid Davisit mbi në zbitin dhe palokaj, me dëvërtit mrekulueshëm ishte Shahid Davis, po sa u inkuadrua në loj, për 4 minuta e 44 sekonda, i realizoj 6 pik, 100% efikas nga loja Shahid Davis, s'ka huq asgjë, pra perfekt është 3-3, nga 3 tentime, 3-2 pikësha të realizuar Shahid Davis. Aktualisht pra, thash me 14 pike, 6 kërcime, figura kryesore të Sigal Prishtina, është Stone. Kemi problem atje me koshin e Golden Eagle Yllit, aty ku mbron Golden Eagle Yllit aktualisht. Si duket pas asaj atyre dy ngulitjeve, një të Diamond Stone-it, sidomos e Diamond Stone-it ishte e fuqishme. E më pas e dhe ajo e Shahid Davisit.
Aktualisht pra, nëse shikojmë në kërcime, një dominim absolut i Prishtinasve, 16 kërcime të Prishtinasve, dhe vetëm 6 të Golden Eagle Yllit, në asistime janë 8-6, në topa të vjedhur janë 1-1, a një dominim i skuadrës Mysafire. Saj për ketë kërcimeve në sun dhe shërnimeve, pas kërcimeve në sun, Prishtina ka realizuar 8 pik dhe Golden Eagle Yllit 2. Mirë po, saj për ketë pikve të realizuara nga topat e humbur të kundër shtarit, aty është Ylli më i mirë, 8-3. Mirë po, ajo që Prishtina ka më tepër janë 12 pik, plus 37 me 25. Edhe më tej pëzgjatë pauza. Duhet të përforcohet koshi. Aktualisht, Ylli është skuadra e tretë në renditjen tabelare në Super League, me 14 fitore e 9 humbje, sa ka edhe Prishtina. Të dyja skuadrat kanë pikë të barabarta, sukses të barabart, dhe kjo ndeshje sonte është e rëndësishme për të definuar kush e bën një hap drejt pozitës së tretë. Natyrisht edhe kosha averazhi është i rëndësishëm, edhe pse pra aktualisht Prishtina ka përparësi, pasi ka të fituara dy ndeshje, të dyja para publikut të vet. E thash edhe në fillim të komentimit, pra ndeshjen e parë me 10 tur në Prishtinë fitoi Sigal Prishtina 99-74 me 25 pikë dallim. Ylli u revanshua me 25 në tur me një fitore po ashtu të thellë 180 plus 20. Dorso si vjet me 13 janar Sigal Prishtina fitoi me 11 pikë përsi 76 me 65. Përveç e përsis në takimet direkte prej 2-1, ka e përsi edhe në pik të shënuara, ka një plus minus prej 16 pikve në përballet direkte pra me Golden Eagle Yllin. Edhe 6 minuta 17 sekonda deri në fund të pjesës së parë, 37 me 25 Davis dhe Nesbit lufton atje në pozicion e postit të ulë, dhe faul i Jalen Nesbitit. Do të jenë dy gjuajtje të lira për Shahid Davisin, i cili ka probleme me ekzekutimin e gjuajtjeve të lira, vetëm 58% të efikasitetit nga via gjuajtjeve të lira ka Shahid Davis. Realizon të dytën për të ngritë përsin përsëri në plus 13, 38 me 25. Palokaj, ani shkojnë me Chris Cross tetëshet të zhëruara për të kryar hapsir për treshe të cilën e realizon me sukses. Palokaj, jam Palokaj me treshen e ti të parë sonte, për të afruar rezultatin në vetëm 10 pik, 28 me 38. Shahid Davis nga një pozitë e vështirë, realizon. E mbyllën Shahid Davisin mirë, por në stil atje të Kobe Bryantit me një këmbë prapa u hodh dhe fade away apo kërcim me një hap prapa realizon Shahid Davis. Edhe njëherë
Vërç, bukur aty, Vërç, për Grimesin i cili dalet në mënyrë të palijuar. Të nëmbe 40 vërsh realizon. I paknaqur atje Petar Mijović me mbrojtjen e Nezvitit. E qërton. Vazhdon loja, realizon të dy gjuajtjet e lira. Grimes dhe 5 minuta e 7 sekonda loj kanë betur dherë në fund të pjesës e parë. Një ritë më ingadarshëm në këte qerek. I pari shkoj fluturoj. Ky dyti me shumë dalesa, vërç për Palokajn, i cili bombardon me treshën e ti të ty tresh për 33 me 40 dhe të tyron trajnerin Jan Shavullis dhe kërkon time out. Heshti, heshti dhe në fund kundër ish skuadrës së tij eksplodoi Jan Palokaj. Kërkojnë rishikim të situatës me pretendim se Palokaj e ka shkel vinë. Vërç Junior. Rezultati mbetet 33 me 40. Rishikimi i situatës sipas referve Goçe dhe Shabani. Është kjo treshja e dytë Jan Palokaj. Dy tentime, dy treshe nga Palokaj i cili ishte i heshtur. Paraprakisht pati dy tentime për dyshet. Asnjëra nuk e qelloi Davis. Përsëri dueli Davis dhe Nesbit. Armstead për bale ka Bunjakun, tenton për treshe, nuk realizon mirë, po timingun e ka të hatashëm, koordinimin e ka të hatashëm, Derek Wilson edhe njëherë kërcen në sulm, dërsa kjo i mundëson Shahi Davisit treshen për të rikthyer e përsin dy shifrore, 33 me 43. Katër minuta deri në fund. I vetmuar mbetet atje Bunjaku. Në mënyrë dinake tenton ta vjedh dha top mirë, po i vëmendshëm Rugova është në lojë për herë të parë sonte. Palokaj bukur atje kërkon gabim në hapa Armstead nga Gol Junior. Fouli Armsteadit, ashtu tregon referët. Do të jenë dy gjuajtje të lira pasi që Prishtina e ka plotësuar bonusin. Vërç Junior, 11 pik të Vërç Juniorit i cili ka dhe 5 asistime. Janjeva rikthehet në lojë. Largohet Armstead. Vërç Junior realizon për shifrat e permutuara 3-4-4-3, 34 me 43. Edhe të dytën e realizon për të zbutur disavantajin për sëri
në një shifror në 8:35:43. Rugova shkon i bën blok atje Wilsonit, nuk e shfrytëzon, ja kthen topin Shahid Davisit, edhe një treshe e tij për të rikthy e përsin dy shifrore, 11 pike përsi, 35:46 nga Shahid Davis, 2 treshe të një pasnjëshme përgjigjet në ato 2 treshe të Palokajt, i cili kësaj here Gjuan tenton nuk realizon, Janjeva më i larti në kërcim. Kol Donte Clark, më falni, lëvizje bukur mashtruese Janjevës, një ndrimi gabueshëm mismatch, tani Janjeva me Bunjakun dhe Janjeva mbi Bunjakun, natyrisht e shfrytëzon 7 lartësinë e tij, dhe faktin se e patëm një ndrim të gabueshëm të lojtarve, një mismatch. 35:48 plus 13. A patëm një seri të shpejt Golden Eagle yllit, i cili nga minus 14 e përgjysmoi disa avantajin, pra ishte 19:33 rezultati, kur Golden Eagle Lulli e nisi serin dhe duke i falenderuar atyre 2 treshëve të një pasnjëshme të Jan Palokaj, arriti që rezultatin ta afron 33:40, kur kishin betur edhe 4:52 loj. Mirë po me një herë, nga ana tjetër, pra pas kësaj serie, prej 14:07 të Golden Eagle yllit, erdhi përgjigja për mes Shahid Davisit dhe 2 treshëve të një pasnjëshme të ti, një seri prej 8:02, për të rikthyer avantajin në plus 13, kur kam betur edhe 2:55 loj. Mijovici me njëherë kërkoj time out për të ndërpre këte seri të sukseshme të Mysafirve. Bukur atje me një hap prapa Nesbit, mirë po ishte i pas sukseshëm Davis. Dalit atje Davis, Paloka i shpranti. Lua një me një, Shahid Davis nga një pozite vështirë, kësa i herë mbrojtje e mire Palokajt, kundërsëmi vërgjit, nga koshi në kosh, gabon atje, pak po komplikon me fauli Shahid Davisit ndaj Palokajt. Dy gjuajtje të lira do t'i ketë ish Prishtina, si tani Theranda si Jan Palokaj, në loj kthehet kapiteni Zimorina. Zimi cili në çerekun e parë në start realizoi atë treshën e tij dhe pati një asistim të bukur për treshën e Ned Grimesit te Golden Eagle Lyli, më efikasi me 13 pikë është Vert Junior, i cili ka edhe 5 asistime. Palokaj momentalisht me 6 pikë mbetet me poaq, 6 pikë nga ato 2 treshët e një pasnjëshme. Në vijën e gjuajtjeve të lira, Palokaj si vjet ka një efikasitet prej 72%. Pika e 7 Janit për të afru rezultatin në 36:48. Donte Clark atje bisedon me referin Shabo, ufa, qëfar pasimi, bukur atje i Stonit, sa bukur e pa Janjeva në kënd, mirë po nuk e shrydzoj Janjeva. Grimes, bukur, në vizje mashtruese e qon në hava Clarkun dhe realizon për 38:48, një miniseri prej 5:0. Vërgje blokon, Wilsonin, lufta vazhdon, kundërsur një shpejt, i vetmuar atje Rezi,
Vërzh depërton edhe një herë në kënd për Grimesin, nuk realizon më i lartë Janjeva në kërcim. 1 minutë 24 deri në fund të pjesës së parë. Stone gabon atje në pranim të topit. Vërzh si Morina i vetmuar tenton, nuk realizon, topi te Wilson përfundon. Dal nga dal, po hym në 60 sekundat e fundit, atje në vrikosët treneri Mijović, Jan Paloka i shkakton faul ndaj Stonit, i cili edhe pse u nda loja e hedh topin dhe dërgon te Vani. Është ky faul i katërt i Golden Eagle Yllit. 61 sekonda deri në fund. Dhe vjen treshja e Stonit pas një kohë të gjatë. 38 me 51 kthehet në plus 13 porsia e Prishtinasve. Po punojnë Ferandasit për t'u afru mirë, po me njëherë në anën tjetër po përgjigjen 7 lartët Prishtinas, gabim në hapa nga Vërç me 3 pikshat e tyre. Pra ishte së pari Shahid Davis, ai cili realizoi 2 treshe resht për të mbajt distancën. E kësaj here Diamond Stone realizon për 38 me 51. Pika e 17 e ti, edhe njëherë është kjo ajo treshja ma herët e Jan Palokajt në asistimin e Vërç Juniorit. Ndërsa, këto e në ato 2-3 pikshat, 2-3 shet e Shahid Davisit të një pas njëshme, me cilat përsëri Prishtina si tu shkoputën e përsi 2 shifrore. Ju kujtojt pas aty në 2-3 shetë rështë Jan Palokajt. Rezultat ju afrua në 7, mirë po Shahid Davis me këto 2-3 pikshat të një pas njëshme, rikëtheu e përsin 2 shifrore. Pam aty edhe kryetarin e Ferandës, Suarekës, Valimo Aremin, i cili nuk lëloj pa ardhe për cilë. Kur Golden Eagle Ylli luan si vendas këtu në 13 qershori, Clark organizon sulmin e Prishtinas, e Wilson dela atje për të pranu topin. Janjeva është i vetmuar në kënd. Clark depërton e kthen te Wilson, i vetmuar, nuk realizon, më i larti në kërcim Grimes. Vërç Junior ka kohë, i thot atje Palokaj, mos ngut, kemi kohë deri në fund. A do të shkon 1-1 kundër Janjevës Jan Palokaj? Jo, e kthen te Xim Morina, i cili në stilin e ti e bën këte shpesh herë. Njeri u vendim tonë në sekundat e fundit me siren, realizon, treshën e qëllon dhe rezultatin e afron në 41 me 51. Xim Morina, kapiteni, përgjigjet në atë treshën e Diamond Stone-it pak më parë. 41 me 51, ky çerek ishte më i balansuar. 26 me 17 e fitoi çerekun e parë Sigal Prishtina, ndërsa këtë çerek e fitoi me 25-24 në total. Pra 51 me 41. Lojtari më efikas të Sigal Prishtina me 17 pikë dhe 6 kërcime është Diamond Stone. 15 pik i ka realizuar Shahid Davis, edhe pse për vetëm 10 minuta e gjysmë loj. Hyri si rezervist Shahid Davis, mirë po ishte i mrekullueshëm. 2-2 për treshe, perfekt, dhe 5-4 për dyshe, 80% efikasitetit për 2 pik, 100% për treshe. Pra
7 tentime nga loja 6 i ka realizu 85% efikasitet i Shahid Davisit. Pra Diamond Stone me 17 dhe Shahid Davis me 15 kanë realizu 32 nga 51 pikët e Sigal Prishtinës. Në anën tjetër, pra te Golden Eagle Lyli Vërgj Junior me 13 pik e 6 asistime më i miri, 11 pik i ka Nate Grimes, i cili po ashtu ka shtuar edhe 7 kërcime. Me këte, ju lëm për të pushuar pak sa dhe më pas këthemi të dueli derbi për vendin e tretë të Prince Cafe Superligës mes Golden Eagle Lyli dhe Sigal Prishtinës këtu në 13 qërshorin në Suarek, ku Prishtina ka pas pjesës e parë 10 pike për si, 41 me 51.